Pranvera ka filluar që të zbrakoj të shme në bregdetin e dursit me ngërësin si orët e saj, dhe pami që të afronë bregdetin e gjithë një tërhejse, si për vendësit, ashtu dhe për të e ardhur. Por dursi këto dit nuk mund t'i kënaqet atërsisht pasi plajë gjithë zonës e sheshi të avlantja, është tërsisht i pushtuar nga leshteriket dhe metit i nërë plastike. Leshteriket ja kanë blokuar fërmarën këti bregdeti, duke filluar që nga kjo shesh dhe duke përfunuar dhe në grygderdhe në lumit e ishmit në pjesën më verjore të rrethit dhe dursit. Ajo zonë është këthyrë si për telefonatët banorve në një vend të pozitimi të perët të tiranës dhe të fushkrujës. Projekte qeveritare janë afruar në letra, por praktikisht akoma nuk kanë zbarkuar në ishëm në vend linjën i brehim kodrës. Ndërko në bregdetin dursak, dalgët kanë shkalmuar një superfajgjët të madhe të punimve që janë bërë për degorimin me drasat të ti. Përveç dhe në lumnajnë e një bregu të ndotur, bre leshterik, bjën sy dhe thyri e një bloku që mentajë. Dhe ajo që është për të ardhur keqë, këtë degorimi bregdetit në këtë zonë, me dhe dhe mur betoni, ka vetëm 5 viti që është bërë. Kjo të regonë se investimet janë pasirësi, ashtu si shlije dhe bregu sot pak ujdes për të pastruar. Betonimet dhe degorimet me dhe rasa me par studime shkencore, se sa duhet jetë rezistenca tyre për të rezistuar kohës. Pas i jemi një vend i varfër dhe nuk e kemi e luks për përstrit pa kriter të shpenzimeve. Ekspozimi për balë detit dhe shiut dhe djelit i drasave është pa Këtu si kur se shikohet, dalgve nuk u ka rezistuar betoni dhe jo ma që të lihen për balë atyre një investim miliona shprej drasash. Jemi një shteti zhytur në borgje dhe zdo ta kemi këtë luks që të shpërderojnë fondet e popullit pa